Do të qëndrojmë te kjo temë, ku për diskutuar më shumë do të kemi në një lidhje po me anë të Skype-it, sekretaren për antikorrupsionin në Partinë Demokratike të Rithemelimit, zonjën Ledina Mandia. Zonja Mandia, të përshëndes nga studio MCN, kënaqësi që të kam në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, mirëmbrëma. Zonja Mandia, çfarë përmban padia e depozituar në SPAK? Cilat janë shkeljet e kryeministrit Edi Rama dhe Komitetit të Investimeve Strategjike dhe si provohen akuzat tuaja? Tani, në lidhje me adresimin në SPAK të kallëzimit penal, sepse, si që tha dhe sot, kemi dy instrumentat të përdorur, është ankimi në Gjykatë Kushtetuese, por edhe adresimin në SPAK, ka të bëj pikërisht me shpëdorimin e detyrës dhe korrupsionin pasiv të zyrtarëve të lartë, përfshirë këtu duke filluar nga kryeministri i Shqipërisë, zoti Rama. Është e qartë dhe shqiptarët janë në dieni të marrëveshjes bashkëpunimit me Emiratet e Bashkuara ku në mënyrë preferenciale zhvillimi portit të Durrësit, zhvillimi turistik bujtësor dhe logistik në Vlorë, Saran dhe Ksamil do të takonte Emirateve të Bashkuara, investitorëve nga Emiratet e Bashkuara, po ashtu edhe zhvillimi turistik i përmetit. Partia Demokratike ka denoncuar pavarësisht me vonesë sepse në kohën kur marveshja u miratua në këshillë të ministrave dhe duhet goditen në Gjykatë Kushtetuese në atë kohë Partia Demokratike ishte jashtë parlamentit. Bëhet fjalë për vitin 2020. Në vitin 2020 u përgatit pikërisht një marveshje bashkëpunimit ku në mënyrë preferenciale dhe në mënyrë dhe në mënyrë kompletë një anshme u vendosë që pagar pa konkurencë kompani nga Emiratet e Bashkuara pikërisht do të angazhoheshë në projekte të tila. Dhe duket e qartë që vëmendja ishte kushtuar dhe ishte përzjedhur investitori Alabar dhe pikërisht për të realizuar dhe skemën e angazhimit dhe të finalizimit të kontratës me Alabar organizua dhe një miratimi një marveshët të tilë duke i dhënë edhe fuqi parlamentare ratifikuse për mes parlamentit. Pas kësaj, pasi bëm marveshjen ndërkombëtare, pra për bashkëpunimin me Emiratet e Bashkuara, në maj të vitit 2021, pra 5 muaj më vonë, kryeministri dhe zëvendës kryeministria deklarojnë që emër grup do të vinë në Shqipëri për të ndërtuar një investim strategjik në portin e Durrësit. Dhe më vonë angazhohet Komiteti i Investimeve Strategjike pikërisht për të formalizuar komplet edhe përcaktimin e këti investitori që në fakt fillimisht ishte me një emër tjetër quajnë Symphony Real Estate Group dhe më pas development dhe më pas u shndërua në një kompani tjetër pas 7 muajve në Eagle Hills Real Estate Development. Pra, në 7 muaj ne kishim dy vendime të Komitetit të Investimeve Strategjike dhe Komiteti i Investimeve Strategjike po mundohej që të përshtatë komplet skemën në llogari të Alabarit i cili ishte edhe përfituesi fundor në lidhje me gjithë këtë investim strategjik që do bëhej në portin e Durrësit që në fakt sipas marrëveshjes së bashkëpunimit bëhej fjalë për zhvillim të portit të Durrësit. Pas kësaj, mas 3 muajve kemi prap një vendim tjetër të Komitetit të Investimeve Strategjike ku sërish do të mendohej se si do të krijohej edhe një mbështetje fiskale duke e adresuar çështjen, duke e shkarkuar nga tatimet e taksa në infrastrukturë që do të zhvilloheshin në lidhje me ndërtimin e apartamenteve në portin e Durrësit. Pra është e qartë që në 2 vite që bëria u angazhua totalisht dhe bëri një kuadër të plotë ligjor, duke përfshirë këtu një marrëveshje ndërkombëtare, duke vazhduar pastaj me vendime të Komitetit të Investimeve Strategjike, referuar ligjit të investimeve strategjike e cila prap ka qenë një mendësi e kësaj qeverie dhe dihet tashmë dhe produkti investitorëve strategjik në Republikën e Shqipërisë, për të vazhduar dhe me aktet të tjera në ligjore në shërbim pikërisht të finalizimi të veprës që ndërtonte Alabari pagar, patenterim, pasgjë.
Pra, një ligj totalisht klientërisë, preferencial, duke vendosur gishtin një person të caktuar, të cilit i jepet komplet territori portit Durrësit 82 hektarë, duke përfshirë jo vetëm pasuri të paluajtshme shtetërore, por gjithashtu edhe pasuri pronë publike, e cila përfshin portin e Durrësit, marinën e portit, apo edhe vijën bregdetare të Durrësit. Zëja Mendia, në fakt, për të këthyre pas në ko, opozita ka depozituar njëherë edhe më parë një ankimim në kushtetuese për portin e Durrësit dhe u rrëzua. Qëfar do të ketë ndryshe ky ankimimi juaj këtë radhë? Atëherë, duhet të qartësojmë diçka. Adresimi i parë në Gjykatën Kushtetuese është bërë në lidhje me ligjin ratifikues të marrëveshjes bashkëpunimit ekonomik me Emiratet e Bashkuara, ku pikërisht në 96 qeveria shqiptare dhe parlamenti shqiptar kishte votuar për një marrëveshje ndërkombëtare ku do përzgjidheshin kompani për zhvillimin e projekteve pa garë, pa konkurrencë dhe pa tenderim, gjë e cila binte në kundërshtim me MCN. Pavarësisht se kjo është adresuar, kjo çështje nuk është gjykuar në themel nga ana e Gjykatës Kushtetuese, sepse Gjykata Kushtetuese është marrë me argumentin nëse mund të kontrollohej një marrëveshje ndërkombëtare para apo post ratifikimit, gjë e cila është e debatuar dhe nga ana doktrinës këtu në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht se nuk ka pasur raste. Në raste normale kuptohet që qeveria në kushte të tilla kur dhe Bashkimi Evropian e denoncoi dhe u shpreh që nuk duhet lejohen kontrata pa garë dhe pa konkurrencë, qeveria duhet të denoncante pikërisht edhe atë marrëveshje ndërkombëtare për të mos lejuar rrugën përpara për projekte të tjera në Vlorë, Ksamil, Saran dhe përmet, të cilat sërish janë të rrezikuara në përzgjedhjen e individëve të caktuar, sikur Alabar, që ti marrin ato për zhvillime të projekteve të ndryshme, të cilat nuk i dim se cilat janë. Sepse, siç duket, në vëmendje qeverisë që ka shumë e kollaj, domethënë, për të përzgjedhur individ të tillë si Alabar, të cilëve ju falet territore shqiptare, të cilët pa hedhur lek, pa investuar, thjesht me shitje në ajër, realizojnë përfitime të konsiderueshme në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë që dhe ndërtimet këtu nuk bëhen nga investitorët të huaj, apo nga kontraktor të huaj, por bëhen pikërisht nga nën kontraktor shqiptar, të cilët rëndom, do më thonë, ndërtojnë apartamente në Republikën e Shqipërisë. Kështu që në tilla kushte, tashmë do të adresohet ligji 79/2022. Pra bëhet fjalë për marrëveshjen kuadër, e cila ka në fokus projektin për zhvillimin e portit Durrësit që quhet, apo edhe ndërtimin e atyre apartamenteve dhe hoteleve apo njësive të tjera tregtare, të cilat do të ndërtohen në kuadër të këtij projekti. Pra, kemi një diferencë. Ligji 79/2022 është bazuar në marrëveshje ndërkombëtare të bashkëpunimit ekonomik me Emiratet e Bashkuara, ndërsa ligji 79/2022 është totalisht një ligj i cili është ratifikues i një marrëveshje kuadër mes kompanisë Eagle Hills Real Estate Development me qeverinë shqiptare. E kuptoj. Domethënë këtu është diferenca dhe pikërisht edhe ky ligj miratues i asaj marrëveshje kuadër, ku përveç marrëveshjes kuadër janë edhe dy marrëveshje të tjera të cilat tashmë janë firmosur nga ana e palëve përkatëse për transferim tokë dhe për zhvillim të truallit, kuptohet që do i takojë edhe Gjykatës Kushtetuese për t'i kontrolluar ato, sepse në vetvete përbëjnë ligje. Dhe duhet që të mbahet një qëndrim nga ana e Gjykatës Kushtetuese, pasi në total bie në kundërshtim edhe me varrimet kushtetuese të kuadrit ligjor në fuqi. Dhe përveç kësaj kemi edhe pastaj edhe vendimin e një regjimi fiskal të posaçëm, falit detyrimeve të taksave në infrastrukturë apo të tjera, të cilat janë të parësuara sipas ligjit për gjithë të tjerë, ndërkohë që për këtë kompani janë të zhveshura dhe janë përfituese direkte, duke përfituar edhe ato që quajmë ndihmë shtetërore. Zëja Mandia, duke qenë se përmendët firmosin, deri tani, sa firma deputetësh janë mbledhur, pra lidhur me këtë çështje, pasi duhen 28 të tilla, apo jo? Janë mbledhur firmat, ka kohë që janë mbledhur firmat dhe ndërkohë janë finalizuar të dy kërkesa, qoftë kërkesa për Gjykatën Kushtetuese, qoftë edhe kallëzimi penal. Pra janë të zauruara të gjitha detyrimet sipas ligjit për ta realizuar këtë. Edhe diçka të fundit, zoti Bozdo tha në konferencë për mediat se shteti shqiptar humb
1.4 miliard euro në projektin e çështjes së Durrësit. Në fakt, si I humbet shteti shqiptar kaq shumë para? Atëherë, ky është një vlerësim ekonomik, duhet kemi parasysh që këtu kalojmë 82 hektar tokë. Ndërkohë që shteti shqiptar, që është aksioner, ka një kuotë prej 33%. Dhe në të tillë rast, falni, duhet të kemi parasysh që nuk është e qartë se si u përcaktua 33%-shi, çfarë do të marrë shteti shqiptar në këmbim, sepse shteti shqiptar mirë që ka dhënë tokën në këmbim, mirë që ka dhënë edhe shkarkimin nga taksat, pra regjimin fiskal të vendosur, duke I krijuar domethënë një privilegj pikërisht kësaj kompanie, e cila sërish ishte privilegjuar që nga momenti që u përzgjo, por në total I bie që dhe pastrimi I tokës që ka një vlerë caktuar dhe ajo do të bëhet nga anashteti shqiptar, të gjitha këto janë llogaritur në 33%. Se si është bërë llogaritja 33%, ndërkohë që toka aty është shumë e shtrejt, nuk e dim, pra qeveria nuk ka qenë transparente nga fillimi herës në lidhje me këtë, ndërkohë që nga ana tjetër, investitori I cili do është ofruar dhe ka marrë këtë dhe ka një 67% domethënë në shoqëri, është I detyruar sipas planit financiar të bëjë financim 3.4% në lek cash dhe 3.4% në bank, ku 50% nga këto do të jenë financim nga ana e aksionarëve. Do të thotë që paratë tjera në masën 93.2% do të grumbullohen nga shitja e apartamenteve, si kur po ndodhë. Madje është e përcaktuar që shitja e apartamenteve do të kishte një vlerë 1.500 euro metri katror në vitet e para dhe më pas kjo vlerë do të vinte duke u rritur. Ndërkohë që shitje sot po bëhen edhe me 2.000, 2.500 dhe 3.000 euro. Pra, kemi të bëjmë me një situatë të tillë ku pavarësisht se është një vënie në dispozicion nga ana e shtetit tokës shtetërore publike të shkarkimit, domethënë nga taksat në infrastrukturë, të cilat duhet ishin të ardhur drejt për bashkinë e Durrësit, apo edhe kontributet për banesa sociale sipas kuadrit ligjor në fuqi, sërish do të kemi një angazhim më të madh në vlerë financiare nga ana e shtetit shqiptar sesa nga ana e vetë investitorit I cili vjen dhe punon në Shqipëri dhe është I angazhuar në këtë kompani. Kuptohet që vlera në total tokës 82 hektar ka një vlerë tregu minimalisht në 500 milion euro plus përjashtimi nga dy taksa që kanë efekt 230 milion euro. Pra në total I bie që t'jenë rreth edhe 730 milion euro, pa çka se kemi dhe kostot e ndërtimit të portit të ri të Durrësit, I cili mund shkojnë në 1.5 miliard euro dhe kjo është e paqartë, plus që kemi dhe dy padinë arbitrazh. Kemi kurumin e cila ka filluar komo përpara dhe tashmë kemi edhe kompaninë gjermane koncesionare aty e cila ka filluar pikërisht me nënshkrimin e kësaj marrëveshje, miratimin e kësaj marrëveshje në parlament ka filluar dhe proceduar në arbitrazh ku kërkon 20 milion euro. Edhe si kur të logaritë vlera monetare 33% e kompanisë, 33% e 2 miliard euro janë 650 milion euro. Dhe për sëri do të kishim 210 milion euro plus 650 milion euro që bëjmë 830 milion euro. Pra, kemi në total 230 plus 500 plus 1.5 miliard që I takon të jenë 2.23 miliard euro apo 1.4 miliard euro në bërë. Pra, kjo është llogaritje e cila bëhet me shifra në vëmendje të asaj çfarë jep qeveria shqiptare, çfarë jep shteti shqiptar I angazhuar në këtë projekt dhe sa pritet, domethënë cila është pritshmëria e fitimeve nga ana e projektit I cili do të realizohet në portin e Durrësit që nuk është
turistik, si kur u tha, edhe sot, por është thjesht ndërtimi 13.000 apartamenteve dhe ca hoteleve tjera dhe njësive traktare dhe cilat po ndërtohen. Ndërkohë që ngelen në ajër dhe ngelen të paqarta e ardhmja e një porti shumë të rëndësishëm në Shqipëri, ku është lidhur historia, janë të lidhur shtetet si shqiptar, është lidhur vetë qyteti i Durrësit, përveç edhe pozicionimi strategjik që ka ky port. E kuptoj. Zonja Mandia, unë të falenderoj për të gjitha sqarimet dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit.